Albastore. Për të ndjekur historitë më të reja, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje. Para se të filloj të tregoj historinë time, që më ka ndodhur me një burrë rreth 75 vjeç nga fshati, dua t'ju them se është e vërtetë. Nëse nuk jam çmendur të shkoj me pleq 75 vjeç. Por kjo më tërheqte shumë, pasi nuk është plak. Nga mendja, apo edhe nga fytyra në gjanë, si 50 vjeq. Çdo verë unë shkoja për pushimet e kusherinjet e menë në një fshat, Malol, në jug të Shqipërisë, që nuk po e përmend emrin se s'ka rëndësi. Në atë mosh, sa po kisha mbaruar shkollën e mesme, dhe shkova tek Gaja për të ndihmuar në ndonjë punë nga fshati. Me qenë se edhe unë isha e lirë ato kohë. Në fshat mërziteshe, por kaloje edhe bukur. Më tepër më pëlqen dhe qetësia atje dhe natyra. Në lagjen e dajes tem ishte edhe një burr rreth 75 vjeç, që siç e thash dhe në fillim ngjante si më i ri. Ky njihej si hamshor në fshat, sepse her pas here shikante me sy tjetër ndonjë grua në fshat, në mënyrë indirekte le të themi. Të paktën kështu thonë. Ai edhe djemve të ri u thashte: a e keni kryer atë punën me ndonjë femër, apo po rreni kat? Shkoni kapni ndonjë, mos e mbani vetëm me dorë. Kur takon të djemt, duke ju dhënë dorën i prekte me gishtin e mesit. Dhe kjo gjë kishte ndodhur edhe me mua. Kur e takoja, më prekte me gishtin e mesit dhe shkelte syrin. Në fakt, nuk i vija re më duke thjesht shaka që bënte me të gjithë. Një ditë Daja me dërga në pëll për të marrë disa dru, që i duheshin, dhe unisa. Rrugës takoj dhe plakun i cili po shkante në të njëjtin vend, duke qenë se pylli ishte një dhe i përbashkët për të gjithë. E takova dhe këtë herë e bëri të njëjtin gjë, me gishtin e mesit, më shkeli syrin dhe po qeshte. Dhe unë po qeshja. Rrugës më pyeti si ja kaloni andaj nga qyteti, mirë i thash. Më pyeste, a ke zëndo një të dashur? I thash që para disa muajsh e kesha një, po punet nuk shkuan aq mirë, dhe undam. Po tani më tha, vetëm po e kryen atë punën? Dhe po qeshte, unë e turpruar ju përgjigja, si të gjitha femrat, dhe po qeshja edhe unë. Po mendoja me vete, po sikur t'ja them do një fjalë dhe unë, bëjmë do një shaka, dhe i thash, po te, ke zëndo një gjë kohet e fundit. Se s'mbahesh te, je i madh nuk rre pa zënë. Eh, moj vajz me tha, femra hapjat, për kohet e fundit, edhe me vështirë t'i zë, do të tregoj një sekret, për mos i thuaj njeri jo. Para disa ditësh ishte vajza e filanit, dhe e di çfarë më bëri? Çfarë i thash, më kërkoj shkopin dhe ma lëpive, dhe dëndë t'ja bëja atë puna. Nuk e bëra? Vetëm se ma lëpivi shkopin, sa që ju derdha në fytyrë. Unë beta e habitur nga ajo që ka më tha, dhe nuk për e besoja, por një kosisht po më pëlqente. Dhe fillova të nxehesha. Ishte shumë e zonja në lëpirje të shkopit, nuk e di, po besoja moshën tënde, ka më tha. Duke e co rrugës arrim dhe futemi brenda në pëll, për të bërë dru. Ai më tha, e ja ullë 5 minuta, bëjmë një dorë muhabet. Pastaj shka, bëj drut. Fylle ishte i dendur dhe i vetmuar me dru ahu të më dhenë, ula me plafon dhe filloj më tha. Ata lëpin të shpesh njerëzit, jo i thash, s'ka rënë rasti shumë, po te, i re pa që ajo vajz të lëpivi? Jo, mu përgjegj, ka pasur dhe rastet të tjera dhe me gratë të tjera, për s'po ti përmendi emrat se s'ka rënë si. Vetëm më tregoj se kur kishin ndodhur dhe si kishte qenë situata. Mua filloi të më lagë i zogu, dhe po nxehesha shumë. Ai e vuri re dhe më tha, e shikan, edhe ty të lagë zogu nga qka të tregova. Imagina, si kur të kishe qenë në vendin tem, për të naqësie do të kishe ngje. Unë mundohesha të zbuloja zogun, që mos të duke i lagur, për pjako më tha, mos t'i tërp nga onë. Ti e një vajzë e re të kuptoj shumë, se vajzave të reja, ju lagët shpesh. Si kur dhe fjallë në shkop të ndëgjane, më besa se vetë kam qeni ri.
por dhe tani që jam plakur pak më ngrihet normalisht, por jo nuk lagem si te, dhe po qeshte. Unë ula kokën e turpruar, a i motrua dhe më tha, pa hapi pa këmbët ta shikoj sa të mire ke, e kalon normalen apo jo, dhe mi hoqi duan nga këmbët dhe doli zoku em në pantalona, që ishte lagur shumë. A i e preku dhe më tha, që nga një zog i mirë më pëlqen. Gjdo kujt do t'i pëlqen dhe ta kryej atë punën me ty, ashtu i thash, edhe pleqve si puna ime do t'i pëlqen të një vajë si ty, dhe më ofroi duart të kripi i pantalonave. Për të mi zbërthyer, unë nuk e lash dhe unë ngrita në këmbë. Por a i nuk levizi dhe më tha, Olo, pse ikën, nuk është se të bëra ndonjë gjë të madhe. Thjeshtoja ta shikoja pak. Po deshe të tregoj shkopin tem se unë s'kam tërpë si ty. Ja shikoje, a i spërtheu pantallonat dhe nxori të tërin jashtë bashkë me vezët e flyera dhe që i vareshin pak. A i e kishte pastruar dhe dalohen. Hë, të pëlqen më tha, ndërko po fillon të t'i bënte me dorë në mënyrë që t'i ngrijej. E jam ndim më pak të më ngrijet më tha, më mori dorën dhe ofroi të këshkopi i ti. Jepi tha poshtë e lartë, mos kitot, unë për e bëja plakon të derve, dhe ati filloj të ngrihe i shpet. A ju shtri në bardë dhe vetë më thësht të vazhdo më të ndala he vajze mirë. A ti ju ngrit lëtse shkopi i plakot. Ishte normal, por shumë i trash dhe shumë me damat, që i dukeshen, dhe më pëlqen të koka e shkopi të ti. A i më tha ofroho shtrio dhe te, dhe me një rëndor filloje të ma prejkë zogon. Dhe filloj të alërveste dorën në zogon tem, të minzer të lëngjat. Unë po ndjeja knaqësi, plaku thashte, qëfar knaqësie, po ku paske qenë më revajt. A jeshte pak bark madhë, e tërho që bluzën lartë dhe më tha, i që pantalonat dhe brekët dhe olu këto të këbarku em. A i ngulmoj dhe unë ashto bëra, ula të këbarku i ti. Me një rëndor e levezja ende në shkopin e ti, dhe me tjetran bëhesha të kësupi i ti. Ndërsa ai me një rëndor më fus të gjishtat mua, ndërsa me tjetran më mban të përmese. Tani afrov pak më lartë më tha, u afrova, dhe risa zëgu em arriti në kujen e ti. Dhe ai filloi të ma lëpin të zogon, e fus të dhe nxerë të gjuhën plotësisht në zogun tem. Ti mos ndalon më thashte, vazhdo më nxerë lëngon me një rëndor, dhe unë ashtu bëja. Filoj të ma lëpinte si që mendor. Ishte ti për knaqësi, plaku i bënd të shumir lëpirjet. Papritur ju derva në goj, dhe i vazhdo në të lëpinte zogun tem. Goja një mbush me lëng. A i hoqi zogun tem nga goja dhe më tha, shika, si do e ka përcel, dhe me një frym e ka përcelu të gjitha. Dhe më kapo për zogo, dhe po më lëpin të përsëri. Ma po më tere i zoku, në vidhëm në këm, plaku më tha, dhe më kapi prej të pasmeve, tani dua që ta ndjej atë në zogun tënë të një. Vëri duar në bastrungu të pëmës, më tha, a i më kapi prej mesi. Muri pak pështim nga goja e ti dhe e lagu shkopin e ti. Shkopi i ti më preku zogun dhe po futej pak nga pak, a i më tha, po deshe bërtet se këto nuk të ndëgjën njëri. A i e futi pak dhe mua më dhëmbi, sepse kishte shkopin shumë të trash dhe ishte hera ime e pa që për e bëja atë punën. Se herave të tjera me djemët, vetëm e kisha lëpirë dhe ma kishin lëpirë. Unë po bërtesja nga dhimbja, por pasaj s'po më dhëmbte ma. Dhe plaku e ndjerte dhe foste lehtësesh. Nuk e dhja që dhe të derdhe i brenda meje, se nuk e presja. Po aja shto bëri, e përshpejtoj ritmin dhe papritur u derë brenda meje. Unë e ndjeva dhe doja ta hiqja, për aja më shtrengoja afër vedës, kështu që pata mundësi gjithë se se më kënaqi shumë. Ta ku pati një kënaqësi të gjatë, dhe shumë lëngje, sa që një pjesë e madhe doli jashtë dhe u derë poshtë këmbëve të mija. A i pastaj e hoqi shkopin dhe më tha, mos ki frikë asgjë nuk të ndodhë, nëse të derdhët lëngu brenda, sepse prap jashtë do të dali, dhe unë u qetësova. Plaku u veshtë i ku i kënaqur duke fishlyer.
dhe duke preku shkopin e ti, duke i thënë, asnjëherë nuk më ke lënë në bajt. Dhe vazhdon të largohej, duke e prekur, unë u pastrova me disa gjeta atë dhe u vesha. Dola në përpyll për të bërë dru, kur shkova në shtëpi ndodhi ajo që nuk e presja. Nëse doni ta dini çfarë ndodhi pastaj, bëjeni video like, ndërsa nëse nuk doni ta dini, atëherë bëjeni subscribe. Faleminderit që ndjekët historinë time deri në fund.